Përshëndetje nxënës të klasës së 12, po takohemi së bashku në orën e sociologjisë për të njohur me temën Veçoritë kryesore të feve botërore. Njihemi me rezultatet e të nxënit. Në përfundim të kësaj ore mesimore, ju do të jeni të aftë të listoni fetë kryesore në botë, të njihni veçoritë e secilës prej feve botërore, si dhe të kuptoni funksionet e tyre shoqërore në shoqëritë ku veprojnë. Në temat e mëparshme ne jemi njohur me konceptin fe, me funksionet që ato kryejnë në shoqëri dhe me krijimin e organizatave fetare dhe rolin e tyre dominues ose jo në një shoqëri të caktuar. Në orën e sotme do të njemi me konceptin fe botërore, por përpara se të kalojmë këtu, le të shohim se si klasifikohen besimet fetare. Sociologët kanë bërë përpjekje për një grupim të besimeve fetare bazuar edhe në ekzistencën e këtyre besimeve fetare dhe përhapjes që ato kanë patur në shoqërinë njerëzore. Një nga kriteret më të pranuara për të bërë këtë klasifikim është ai që mbështetet në atë se çfarë apo kë nderojnë dhe kë adhurojnë ndjekësit e një besimi. Në këtë mënyrë, besimet fetare klasifikohen në besime politeiste, ku besimi mbështetet në ekzistencën e shumë perëndive, besime monoteiste, ku besimi mbështetet në idenë e ekzistencës së një zoti të vetëm, në këtë rast me këtë fe ose me këtë klasifikim identifikohen fe si krishterimi, islamizmi dhe judaizmi, grupimi i tretë është grupimi animist, besimi tek qenia jo njerëzore, por që është pjesë e botës natyrore, si bim apo kafsh, të cilës i atribuohen cilësi shpirtërore, dhe grupimi i katërt dhe i fundit është totemizmi, që nënkupton besimin se individi, familja apo një grup i tërë janë të lidhur ngushtë me një objekt apo frymor të natyrës, siç mund të jetë një shkëmb, një mal, një pemë, një shpend, një kafsh, një shpellë e kështu me radhë. Gjatë historisë së njerëzimit, në varësi edhe të shkallës së zhvillimit të qytetërimit apo dhe të zhdukjes së qytetërimeve të lashta, disa fe kanë qenë jetëshkurtra, ndërkohë që të tjera fe janë rritur dhe përhapur në shumë vende të botës. Sot në gjithë botën ne kemi 6 fe të cilat janë dominante, kryesore dhe me një përhapje më të madhe për nga numri i besimtarve dhe shtrirja territoriale. Në këtë mënyrë ato identifikohen si fe botërore. Përsërisim edhe një herë tashmë në mënyrë të përmbledhur konceptin fe botërore. Fe botërore janë ato fe që dallojnë nga numri prej disa miliona besimtarësh, jetëgjatësia qindra shekullore dhe përhapja gjeografike ndërkontinentale në raport me fet e tjera. Fet botërore aktualisht janë 6, ato janë krishterimi, islamizmi, judaizmi, hinduizmi, budizmi dhe konfucianizmi. Në temën e sotme ne do të ndalemi tek tre të parat, krishterimi, islamizmi dhe judaizmi. I marrim me radhë. Ndalemi fillimisht tek krishterimi. Krishterimi u shfaq rreth 2000 vjet më parë në Palestinë me mësimet e Jezusit të Nazaretit, i cili shpejt u bë një udhëheqës i ndjekur nga një numër i konsiderueshëm besimtarësh. Të krishterët e mbështesin besimin dhe vlerat e tyre pikërisht në jetën e tij. Thelbi i ideve që ai mësonte ndjekësve të tij ishte të mos u bënin të tjerëve atë që nuk do ta dëshironin që të tjerët ua bënin atyre. Libri i shenjtë për besimtarët kristian është Bibla, që është e ngjashme ndoshta në përmbajtje edhe me librat e tjerë fetar, por edhe pse historitë mes librave të shenjta kanë të përbashkët e tyre, ato prapë së prapë kanë dalime dhe në këtë drejtim besimtarët e tyre ndahen. Në tekstet e vjetra thuhet se i biri Zotit apo Mesia do të kthehet për të shpëtuar ndjekësit e tij. Të krishterët në këtë rast besojnë se ai është shfaqur me Jezu Krishtin, ndërsa judejt dhe muslimanët, ndonëse e njohin Jezusin si një figurë historike, nuk besojnë se ai është biri i Zotit. Ata i përmbajnë traditës së fesë të tyre se profecia për ardhjen e Mesias në tokë nuk është përmbushur ende. Vetë brënda krishterimit ka grupe të ndryshme, librat e shenjtë të cilve, megjithse e përfshin Biblën, kanë ndryshime mes tyre. Marrim rastin e ekzistencës së Biblës së katolikëve, që ka pjesë të cilat nuk i ka Bibla e protestantëve, apo sekti i mormonëve në Amerikë që përdor librin e mormonëve sepse besojnë që pjesë të jetës së Krishtit dhe të doktrinës së krishterë nuk gjenden në Biblën zyrtare.
Krishterimi u lidh me idenë e Trinisë së Shenjtë, e cila edhe pse është një fe monoteiste, e lidh idenë e Zotit me tri shfaqet e tij, Ati, që është Zoti, Biri, që është Jezusi, dhe Shpirti i Shenjtë, dhe në këtë mënyrë këtë ide besimtarët krishterë e quajnë Trini e Shenjtë. Dhe në pikërisht për shkak të kësaj, ka sociologë të cilët e interpretojnë krishterimin si një fe politeiste. Baza e doktrinës së shenjtë të krishterë janë 10 porositë, të cilat veprojnë dënimet, veprimet, më falni, dhe shpallura si mëkate, si vjedhja, vrasja dhe tradhëtia. Kalojmë tani tek islamizmi. Për sa i përket islamizmit, besimtarët e kësaj feje quhen musliman dhe ata besojnë se shkrimet e shenjta janë marrë nga Zoti, Allahu, dhe janë sjellë në tokë nëpërmjet profetit Muhammed, i cili mendohet se ka lindur në Mekë rreth 1450 vjet më parë. Sot Meka është pjesë e shtetit Arabisë Saudite dhe është shpallur vend i shenjtë për besimtarët musliman. Muhamedi nuk konsiderohet si qenie ynore, por si një profet njerëzor, madje i fundit i profetëve, duke filluar me Adamin, me Abrahamin, Mojsiun dhe Jezusin. Termi Islam buron nga emri, nga ku vjen edhe emri fes, do të thotë paqe dhe nështrim. Libri i shenjtë islamizmit është Kurani, i cili ashtu si dhe Bibla, tregon histori të cilat lidhen me ekzistencën e shoqërisë njerëzore dhe përhapjen e besimit monoteist. Ndonse brenda vet islamizmit ka disa ndarje, të gjitha kanë të përbashkëta 5 shtyllat e islamit, të cilat janë: Allahu është i vetmi Zot dhe Muhamedi është profeti i tij, falja e përditshme ose namazi 5 herë në ditë me fytyrë nga lindja, ndihma për njerëzit në nevojë që nënkupton zekatin, agjërimi ose mosngrënia në orë dhe në ditët caktuara përgjatë një muaji të shenjtë që quhet Ramazan, si dhe rituali i haxhit, udhëtimi në vendin e shenjtë të Mekës të paktën një herë në jetë nga besimtari musliman. Islamizmi është një fe më kolektive se sa krishterimi dhe sidomos se sa protestantizmi si pjesë e krishterimit, i cili dallohet më së shumti si një besim individualist. Për këtë arsye, në vende me shumicë muslimane, ndarja e fesë nga shteti nuk është pare nevojshme. Shpesh qeveritë e vendeve islamike i përforcojnë praktikat fetare përmes ligjeve të tyre. Në pamje të parë, dhe pse krishterimi dhe islamizmi kanë dallime mes tyre, prapë së prapë ato lidhen për shkak të një sër të përbashkëtash. Kështu, si islamizmi dhe krishterimi janë fe monoteiste, besimtarët e të cilave besojnë në një Zot vetëm, ato përfshin besimin te profetët si lajmëtar të Zotit dhe besojnë se jeta e përtejme dhe dita e gjykimit ekziston dhe kjo e fundit pritet të vi. Nga ana tjetër, edhe në Bibël dhe në Kur'an gjendet jashtë quajturi kodi moral, i cili fillon me detyrime të rrepta për fundamentalistët deri tek një udhëzues moral për liberalët. Dhe ndalemi tek grupimi i fundit për mësimin e sotëm, judaizmi. Judaizmi është gjithashtu një fe monoteiste e cila mendohet se ka nisur në shekullin e 12 para lindjes së Krishtit, kur ndodhi eksodi i madh i hebrejve nga Egjipti. Hebrejt u shndruan në një komunitet nomad që besonin në një zotë vetëm. Një element shumë i rëndësishëm i kësaj feje është marrëdhënia e veçantë që kanë hebrejt me Zotin. Si pas tyre, Zoti ka një marrëveshje me Abrahamin dhe me Sarën, para ardhësit e fiseve të Izraelit, për popullin Izraelit si i privilegjuari i ti. Libri i shenjtë i fes judaiste është Torahu, i cili për të krishterët është libri i parë, një nga 5 librat e testamentit të vjetër. Ndërkohë Talmudi është një koleksion interpretimeve të shenjta gojore të Torahut. Si pas tyre, nëse mësimet e librit të shenjtë do të zbatohen një për një, Mesia i shumë pritur për një kohë të gjatë do të zbresë në tokë e do të sjellë parajsën. Hebrejt e theksojnë këtë pjesë që ashtu si dhe muslimanët, pra i biri Zotit, Mesia shpëtimtari, ende nuk ardhur. Ata nga ana tjetër interpretojnë idenë që sjellje dhe veprimi moral në këtë botë përkundrejt besimeve apo shpëtimit të mundëson kalimin në botën e përtejme në një jetë më paqësore, më të bukur, më të lumtur, pra
shkuarjen në atë që ne e quajmë në të përditshmen tonë parajsë. Megjithëse judaizmi ka më pak ndjekës se sa dy fete më parshme që listuam, ai përfaqëson themelet historike të këtyre dy feve të mëdha. Pra, në thelb edhe krishterimi dhe islamizmi kanë buruar nga judaizmi. Këtë e dëshmon edhe fakti se ebrejt kanë në lindjen e mesme mjaft vende të shenjta, të cilat janë po të njëjtat vende të shenjta edhe për të krishterët edhe për muslimanët. Marim rastin e Jeruzalemit, që është qytet i shenjt për të treja besimet e mëdha fetare që ne përmendëm në mësimin e sotëm. Ky ishte mësimi për sot, uroj që të ketë ardhur i qartë tek ju, nëse do të keni pyetje dhe paqartësi, ju lutem më kontaktoni, shënoni detyrën e shtëpisë, rubrikën reflektoni në mënyrë kritike në faqen 82, përgjigjuni pyetjes pse duhet të respektojmë njerëzit me përkatësi fetare të ndryshme nga jona. Bashkë do të takohemi në orën pasardhëse, deri atëherë kujdesuni për shëndetin tuaj.